Ky emision mundësohet nga ETC, Shell, Heps, Rent-A-Car Prishtina, Optika Roka, Shar Travel, Fati Im, Hotel Amazona, Mobileria HD Design, Endriti EEA. Po, po, 31 vetura luksoze, Dacia Logan. Shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700.000 euro, buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 120 set pjata. Çdo muaj, 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Performansa dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush. Mbush e ndjenjën. Shell V-Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shia si cizat i qetë. Provoni pulën ma fresh e ma të shishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtosh do të thotë jetosh. Është Shar Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura dhe ofertat më të mira. Kosovë, Zvicër, Kosovë. Nisje 5 herë në javë nga të gjitha qytetet e Kosovës dhe anasjelltas. Shpejt, sigur dhe këndshëm me Shar Travel. Fati Im ishte zgjedhja ime për të përcjellur shtatë zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim. Që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia. Lindja, e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon. Spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës, ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne, një vend ku mund të keni takime tuaja të biznesit apo ahengje tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara. Endriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm Afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Endriti EEA. Jetë e ndritur. Klishtë në gërëja, prime e koha. Sepse përëndoria Osmane këtu mbi fshat i ka pas kazerma të ushtara.
Përshëndetje për krejt mes të dugaxhinët. Jeni me mua në dritën, edhe sot kena me shku në një fshat tjetër. Sot kena vizitu Suharekën, ku kena me shku në Napërbisht. Në më thonë vetë emri, asë të thonë në shumë mënyra që shka mujtë me ordhë kjo emrë. Po, pos bishtit, këta miren edhe me speca. A u lidh emri në përbisht speca vase qysh, e kuptojnë asot, e hajdi me mu, edhe shkojmë atje, po fillimisht po dojmë me i falemderu kejtë sponsora tonë, që e kam butë mundër, që na me usilë në përkatunet Kosovës. E falemderojmë Hebsin, Shellin, Etëcën, Optika Roka, Spitali Foti M, Hotel Amazona, Ndriti EEO, Shar Travel, edhe mobileria HD Design, edhe Rent a Car Prishtina. Hajde me neve! Hajde vazhdojna pak në Hebs, jo po në Shell, se na u ka për zi. Edhe i qesëm pak edhe veturës të me pise. Veç kjo e din qa po hek. Hajdi në Shell për produktet ma të mira, derivatet ma të mira, ma kualitative, edhe pos derivate vi keni këtu edhe pijen Shell The Power, edhe restoranin, edhe gjithë shka kështu që hajdi në Shell. Hajde Leo, e hojna do buk, e hojna do buk, se na kalëshu buk, a edhe vazhdojmë. Një Hebs beef burger me menu. Të mesme me bëja. Edhe mu një Hebs beef burger pa menu. Një Coca-Cola në kanoqe. Edhe dy sosa djekës. A buftë mirë lë. Ullim qëtu në kafe, këtu të qendra në përbishtit, këtu do më thonë, të këtu banesat e më loja në përbisht. Ullim, së në ngutë, së në do më thonë njëra në shkurt, apo së pat në i farë regle për me hisina për këtu kafe të më loja, jësë të lojna në shorës, jësë të lojna në trenerka, të marëm ka një kafe të qyrëm, apo në halëzën e kush në i sen, pse kanë këtë emër në përbisht, pse në përbisht. A u këm puna me nëjë bësht nëjë qysh. Edhe po mërshin shumë me speca, me zë kanë lidhë nga vërt bishtat speca, nëjë sana, ko me di qka, po prejsëm për këshyrëm. Edhe, a po na thot nëjë kush nëjë laf. Qëtu ku ka një dhë tre vetë, apo na prej të vëtoft njëherë për punën e kamerave, ka dalë ka dalë, shohëm. A po na folin. Ajde, ajde. Leo, po da mërë menja, pëse më nërë me posë këta? Në përbishta? Po. Këtu Allah s'po di. Hajt në nopak, hajt. Me që mirë. Pak ma vënd, me nëvëna. Hajt, sa kovë dhe me menu? Po të me analizu kronologikisht, ha? Me i pi fillimi dhe i më fund. Njeri gjallë s'ku ka s'kam faj se zhegë. S'ku ka të livrit kërkush. Shatërvanin pa ujë. S'të kofët i kënë përgune? Falimin derit. Pej kujna i kena kofët? Ilver Agjollës. Pej? Ilver Agjollës. Ilver Agjollës, falim derit. Apo ullë është pak më nga po mua bat, hajt. Ana i njoni që aty, a? A? Që e pekshyri? Për shëndetje. Shjene. Faleminderit shumë. A vjen të shkojmë në kohë? Po. Kam e shkuar çdo drejtë. Po. Dikush bora më ata. Ah, të sinqonte. Po ti keni pimë për punën? Faleminderit zotit Rujt. S'po dojmë na fol kafe ti keni pimë vetë.
Falënderit që më rkofën, hajde lej pina kofët edhe procesojmë. Hajni lodhë, atë ju pengojmë pak. A bon ju pengu pak? Qështë jene? Jo me ndrite, pi duga gjinit, këna orë me bu në emision për katunin të. Përshëndetje. Qështë po kaloni? Po, mirë, mirë shumë. Në dalë me punu pak, ha? Po, këta rinia e fshotit kanë ardhë shumica pi oshtit, pi shof, edhe kanë marrë një iniciativë mi pastru varrezat, pak. Iniciativë mirë pasin, po. Po. Hajde, aftë, afrohë pak të shumë, shumë për bëni. Afrohë mirë. Oj, buftë mirë. Oj, pas një rafë fuqishëm, ha? Ku shëllon vakt bugës, thojnë me bereqet. Edhe për juve. Ja, na këna hongër juve, ishë ju boftë mirë, ja, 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 ja. A për donë? Dhez, dhez, s'ka, ja, s'ka, na veç dhez i lojna. Qeti syza, hajde, bash ti që i pishet syza. Që kjo ka qef me folja? Ko kënë trajneri boftësit. Trajneri bo. Klishkën e Gerreja, për e me e koha? Shumë i fort tam. Njëm kënë trajneri klubit boksit për zënë. Njëm i fshatit në vërbisht. Kemi organizu gjithë fshatit. Kolektivin pas truva rezat pak. Unë të hajrit të bëjsh. Falendesh. Shalla zotë. Njëm i ngurbet zidh po. Kejt njën i ngurbet. A pi ngurbet. Pi ngurbetit kini orë mi pas truk të a. Ta këtu i tas pi pas truina. S'po dalim, po pritoj muqil, po presin këta muqil, po s'po qëvat kërkush. Mire kival, s'ka në kohë të punu, Allah u dërmu, ma jetu në po mu nga përkatune gjithë ditën. Apo m'kallëzën që so ke ardhë pi gërbetit edhe kuj? Ko marrë që dy javë, jetojnë Bazel në Zvicër. Ja, ti pas karanën, bazel në Zvicër. Këtina qënë. Qa to keni dole me pastru ju të? Po më namo kënë këshim pastru atje, po dhe këtu po duhet. Ja, s'tje, s'keni nevoj me pastru në vijë, s'kejt atje. Ja, atje pa pastru, qdo ven ku të shkon, pa punu nuk ka. A pe kry një bukën, edhe tani bojna mua vetë, s'pja unë olim bukën, hajde. Ju pas zhbo mirë mas pari. Faleminderit, misë këne orë. Faleminderit. A po më kallë zënë që sa vjetë jemë Bazel edhe qa po bon atje, me qka po mirësh? Unë bëjë masaj terapi. Jam personal trener, edhe kemi arëm përshim Kosovë, po kemi organizu e mërënin e fshatit, jemi gjithë në gërbet, jemi shoshni, kemi kalu gjithë mënë mirë, e kemi organizu pak në pasru varezat, kemi marë një iniciativë së bashku. Që sa vjetë i pasrani varezat së bashku? Këtë në vitin 2015 kemi organizu bashkë mërënin, në mëndë nga të gjithë vitë i pasrojmë, pre vitin 2015. Zbashku. E qëto maqina, da i keni prupi atje, da i keni blek të? Jo, i keni blek e këtu. Pe i tuj, da? Tu, keni blek e këtu. A pe dëna, e një zhegica, se ku ke bombe, plëmë? Pak, zhejt, po, mirë, mirë, së shkeq. Jo, më te më su anko me këtë forës, për që do të zajfë të si jonë në asë maqinën, se ne qojnë avu. Jo, jo, së shkeq. Ta leni me grebulli me mlelë, ka pak. Do me grebulli, do me tërpur. Do me maqina, për kresoja me përfundu është mirë. Njëzdo njerë që ka bëmë për vend vendit dhe është e mirë. Apo më kalëzën, Bazel, qysh po jetën, më thonë me masaj terapi, ka mësove këtë masaj terapi? Në këmë pësu e në Lozanë, kam tjerë për para, atje këmë marrë diplomën e këmë bënë vitin 2008. 2008? Po, e tani këmë pjellu dhe më thonë. Moti pas ke shkuaj, ke bënë 26 në shku. Edhe 2 vjetë, 20 vjetë, a? Hajde, ka lëzën apak për boksin, se na po qohëm që ti ma i zhvillum. Që që jemi në boksin? Kjo ma i zhvillum, a? Miti 99, kam qenë për zemë, komponu në trupat në projqet Kosovës. Në TMK? Po, në TMK komponu. Edhe, dhe më tonë, aty kom fillu boksin për zemë, klubin e boksit për zemën. E prej aty, dhe më tonë. Prej aty? Po. Na këna orë këtu, me mësu pak për shotin, edhe me po që shpojetoni, po që shkifar emri interesant. Na që dim prej dhonav që shna kanë tregu plesht, më tonë, është një fshat, e kemi një lumë fshatit aty. Po? Ka qenë një person, tash nuk e dim sakt edhe në, po thënë që ka qenë me kërë me kalli, edhe ka desh me kalu lumë në. Edhe e ka pyt ka ki kalu. Dhe ki ka thënë që në përbisht, ka hypë në bisht kërët, në dhe kallit. Edhe ka kalu. Po, edhe ka kalu anën tjetër, dhe më thonë për qatë ju që shedim na, si fshatë. Kur për takoni me naj kënd, naj qëteti tjetër, kur për thoni jam i na përbishtit, abjo gjenë. I doke pak interesant, po. Hajt kalëzëm që shpot në gucin, a shab ju thua. Ja, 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 së ta që kanë kuptu dhe më thonë, ta që internetit gjitho sen shumica edhe edhim, për pora ka qenë më ndryshe, po ta që është e kuptushme se
kanë bërë intervista më poshtme dhe shumica e din. Shumica e din tash për në Përbisht, na. Me speca e morte, se na graniçë me speca jeni mirë ne. Jo, marr po unë s'u marr asnjëherë me speca, më shumë me sport edhe këtu po në si fshat mirë më gjithë. Mi hungri Hans. Po. A e ke djegsin marak? Jo, çaj djegsin se kam marak, po i du speca shumë. Edhe sa herë shkojmë për zitë të marrë me veti. Pa, po, në këtë. Sa o pja ullojnë aeroplanin marrë? Me kertë për aeroplanin marrën shumë. Me kertë për shkojnë për e marrën. Hajde, për qohëm, pa. Ti së pëdëmë nga fulli, që? Ja, në regullë. Pse? Kryti shoki. Kryti, ja. Që sa e një këto? Që në klasë jena konë bashkë me ton. Në klasë? Deri në klasë 5 këtu jem konë tana, kumë shku për Zvica. Ti ma herët pas kejtë, A çdo kush i ka marrë ka ta? Çdo kush, ai më koni këtu i dëmës një angër thes as zon. Po, faleminderit shumë. Hajde çohu mbak mos ja unalën punën. Me mujt më ndihmu edhe na pak, po me na ndihmu këta pak me kry më herët neve. Tani edhe na jeni më juve. Ti je? Mirë. A je mirë? Mirë. Ndritë. Apo lollësh? Nga pak. Apo don? Po marr. Pasni dorini të mirë, Zoti ja vrujt. Faleminderit. Zoti ju rrugë të dhe juve, tu të tëri. Nuk është i vetëni, kanë pasë edhe aksion edhe viteve tjera, me i pastru këto ambiente. Ndoshta këto janë probleme komunale, po me gjitha te, ndoshta edhe komuna nuk po mundet me i përfshif gjitha, edhe me kry gjitha këto detyrime që i ka. E, këta djem me vullnet mirë, me vullnet madhë, ka vite që organizojnë aksionet të tila. Me mjetët vetanake i kanë ble edhe këto mjetët të gjitha, edhe mundohen atë pushimin e shkurt që vinë këtu, mundohen me bon ambienti sa ma të pasër, sa ma komod, që atë frymën e ambientit evropian me prunë edhe këtu të na, që dikure kemi pas nga tradit para atyne. Para atyne, na i kanë morë ata, da shka petë vëtët një amorë. E pra, e kështu. Po, 31 vetura luksoze Dacia Logan. Shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri i shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700.000 euro, buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 120 set pjata. Çdo muaj 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Është më shumë se karburant. Mban Prishtinën në lëvizje. Shell V-Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shia si cicat i qet. Provoni pulën ma fresh e ma të shishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtimet janë pjesa më e bukur e jetës sonë, por kur ato janë të sigurta dhe të rehatshme, kujtimet mbesin të përjetshme.
është Char Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura. Udhëtimet tona Zvicër-Kosovë dhe Kosovë-Zvicër kanë me qenë më të shpeshta dhe më të leta se kur. Char Travel. Fati im ishte zgjedhja ime për të përcjellur shtatë zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim, që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia, lindja, e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon, spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës, ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne, një vend ku mund të keni takimet tuaja të biznesit apo ahengjet tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara. Ndriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm Afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Ndriti EEA. Jetë e ndritur. Përshëndetje. Përshëndetje. A puna prezentohesh fillimisht? Unë jam Milaim Sopaj, jam banor i fshatit në Përbisht, me profesion jam arsimtar i biologjisë, në shkollën Shkëndija jam mësimësuar rek. A puna falëzëm pak që sa vjeti arsimtar? Arsimtar, kam diku mbi 17 vite punë në arsim, se kam punu edhe tjetër ku, po... Përvoja në arsim edhe në profesionet tjera ku kam punu, më ka bon të vetëdijshëm që duhet me punu më tepër për këtë vend, me dashtë më shumë këtë vend, edhe me qenë pak më të organizumë se sa që jemi sot. Për shembull, fshati juve na i dha një ëmbëlsi për organizimin që shë këshim pas të pasërimi varrezave. Po, edhe gjerimet që i bonën pak më herët atje tek pasërimi i varrezave, është njëni prej shembojve të mirë që banorët e këti fshati e japin par herë për mirë mbajtjen e mirë regullimin e fshatit. Është njëni prej aksionëve që zakonisht kryhët kur vinë gurve qarët. Kemi njerës të shumë që e në vullnet mirë, që nuk kursejnë as mundin, as para në tyre, edhe ja, mundohen me dhanë maksimumin, me dhanë kontributin e vetë, që vendi ynë, fshati ynë, shteti ynë, komuna ynë, të duken sa më mirë. Na, kena orë të në këtë fshat, me vizitu pak, me mësu për emrin, e keni një emrin interesant pak, ka qysh ka me të kërëm? Na kaldoj pak a i gjalli, po si pas, të kërësën dhe ty? Si pas Gojdhano, pleqë, si nga kanë tregu, këtu, këj vend është i hershëm. Me njëherë këtu ku përshini sot fontanën, po? Për para ka qenë një fontan tjetër, një krua, që është ndërtu në kohën e Perandorisë Osmane. Krua? Krua ka qenë. Ujësjelësi ka qenë prej fshatit studençan. Edhe, deri vonë, kanë qenë themelet këtu të ashtu quajturit një hamami vjetër që ka qenë. Pse? Sepse Perandoria Osmane këtu mbi fshat i ka pas kazermat ushtarake. Edhe tash ndigjo mirë, si pas pleqve, na kanë thonë se një thertore e madhe e kafshve ka qenë për me furnizu ushtrin me mish, dhe më thonë ushtrin e kazermat Prizrenit edhe kazermat parat që kanë qenë, në Raovecen, Mamush këtu e kështu më radhë, dhe të gjitha pjesët e kafshës kanë qenë të shfrytëzume, bririn e kanë shfrytzu për ndërtimin e dorzave të brizqeve, të shpatave, kamave të ndryshme. Lëkurën e kanë përdor
për këpucë, për këto pajiset për kuajt, do të thot ato far pajiset që i vendosin palit për tërheqje kështu me radhë, jakat e samarët e kështu me radhë. Mishin e kanë përdorë për ngrënje, kockat i kanë përdorë për prodhimin e tutkallit, e vetëm bishtat kanë qenë pjesë e papërdorshme. Edhe kanë thonë në pre bisht, dhe më thonë vendi ku prejt bisht edhe gjuhet. Ka qenë ai proni atje afër, ku i kanë gjujt ato mbeturinat e bishtet vazhdimisht, edhe thuhet, kjo është varianti i parë, ndërsa varianti i dytë thuhet kështu. A dy variante? Po, dy variante. Varianti i dytë thuhet kështu. Para 200 vitesh ka ra kolera në Kosovë. Edhe këtë fshat e ka çfaros shkaku se kanë pru ushtar prej Iranit, dhe më thënë prej Persis, edhe prej Jemenit kanë pru ushtar të smut me kolerë, për andori Osmane. Edhe këtu ka rënë kolera dhe ka çfaros këtë fshat. Pastaj i kanë pru familje prej vendeve të tjera, i kanë pru me banu këtë vend. E, kur kanë ardhë, ata nuk kanë ditë se si me e qujtë edhe njëherë këtë vend. Ka ardhë një familje prej fshatit Vranic, edhe kur kanë ra këtu pari, kanë qenë të lumi atje disa fshatarë të i punu arën. Ka qenë moti thatë, lumi ka pas pak ujë, po urë nuk ka pas. Urë s'ka pas. Prandaj, ata banorët e Vranicit kanë qenë duke u tunë kampër në fshatin Zaqisht. Kanë pas një të pame, me sa thojnë. Pleqt, edhe kur jenë afrua aty të lumi, kanë desht me hikë pucët o pongat në ato, edhe me kalu lumin. Ata fshatarët e tonë, kur i kanë pa, se po dojnë me hikë o pongat, për me kalu lumin, i kanë marrë dy bishtat kerit. Bisht për parë kerët që kanë qenë me kuale, me kije që i kanë thonë me qeje, me buje, kështu më radhë, i kanë marrë dy bishtat kerët, i kanë vendosë në dy gurë, edhe i kanë thonë aty në grave, mësë zbathë në hiqë, po kalonë në përbisht. Edhe kanë kalonë në përbisht, edhe thonë që prej ati momenti, tu folë ata Vranici ati, ku kemi kalonë në përbisht, dhe vazhdimisht të përsëritë kjo. Sa janë të vërteta, unë i di këto dy variante, sa janë të vërteta, sa kanë bazë, a e to t'jalomë, do më thonë, njërëzë që janë ma kompetent. E, njona për këtyne, pleshtë nga kanë thonë vazhdimisht këtë variantë. Edhe njona, edhe familje e me, unë njona prej familjevë të para që kanë ardhë këtu, kemi prej ardhën prej Dragobilit, edhe familjen teme kanë prunë këtu si misionar në të kohë për ndërëjë Osmanë, për me rinjallë, jetën edhe njërë në fshatë, i kanë prunë si misionar si familje Hoxhalarsh, a kupton. Edhe thuhet se në tre pjesë është nda familja, një pjesë është nëllë këtu, një pjesë është nëllë në Prizren, e prej ty në rjedhë edhe familja ju me Prizren, dhe një pjesë tjetër kanë shku në opoj. Në opoj. E pastaj, nimon a jarë. Deri të gjyshi im janë bajt lidhjet. Të gjyshi im pastaj ka shit komplet pasunin e veta dhe është mundu me shku për Turqi, vitin 1936. Po, kanë shku në përgjithsi. Pastaj, s'kanë mujtë, o prish marrëveshja për në Turqi, kanë me 3 vjetë në Shkup. Shkup, po. Halo ka është po. Një vjetë po. Një vjetë jënë këthuj pastaj në Prizren, e pas 4 vitesh do në thotë jënë këthuj prapë në vendin tu, edhe kanë blejtë edhe njerë pasunin e vetë, po mjeri zgjushi ka dekë në atë rast, agja dhe baba i kanë blejtë edhe njerë pasunit e veta. Edhe në këtë formë, edhe kanë ardhë edhe familjet tjera këtu. Kjo është, do më thotë kanë ardhë prej Gjegjes, Krushes Madhe, kanë ardhë prej fshatit Skorobishti në kuriozitet kështu më radhë, po kemi edhe familje që kanë ardhur prej Pagarushës, që do të thotë që është fshat me banor i ri në krahasim me emnin edhe me vendbanimin e hershëm, se atje në Kodër ka qenë kisha për para, i thojmë ende vendi kishës, vendi mas kishe kështu më radhë, ky fshat është shumë i vjetër, po 2-3 herë ka ndodhë që ka ra kolera, Edhe është ndryshu, dhe më thonë struktura e populatës, struktura e banorve. Edhe ajo kolera nuk ka qenë rastësishme, se këtu me njerët e Kodra ka qenë një, përveç të tërtorës ka qenë një kazerë mushtarake, kazerë ma ma mushës që i kanë thonë, edhe atje në lartë të Opterusha, ka qenë kazerë ma Opterushës, edhe këto vazhdimisht kanë qenë...
fladitëm pak, më falë që pëtë nali, po mere pje duj se e shëki. Edhe këto ushtri që kanë ardhë, më thënë ushtarët prej Jemenit, kryesisht, prej Iranit, vazhdimisht kanë pronë smundje. Prandaj, kanë ndiku në ndrimin e strukturës popullatës. Goftë mirë. Unë e kumë dëgju që këto shumë banorë mirë me kultivimin e specit. Jo vetëm kultivimin e specit, po këj fshat kryesisht deri para 10 viteve ka qenë fshat buqësor. Nuk ka kulturë buqësore që nuk është zhvillu këtu. E sot për sot, mësë shumëti kjo fshat njifet për kultivimin e salatës, marollës. Marollës. I kemi disa familje këtu që merren kryesisht vetëm me kultivimin e marollës, edhe produkte tjera buqësore, po kryesisht. E për qytet specit, a kom drejtë, a? Edhe këto specit ke shumë drejtë, se deri para 20 viteve, ky ka qenë vendi mas krukshës të madhe, ndoshta që ka prodhu mas shumë të specit. Ko e ka kultivuat specin më të madhe. Edhe tash kultivuat speci, po mësë shumë ti kultivuat salata marollë. Bile disa herë dhe edhe qeveria, ju ka falendru të i fshati, pse e ka nal importin e salatës për Shqipërinis, për Macedonis, për vendeve të tjera. Bile kryetari për Prizrenit disa herë dhe në televizore kemi një, ma herë, Ramadan muja tjertë, dhe më thonë e kanë falendëru këtë fshat për kultivimin masiv të marollës dhe për ndaljen e importin nga vendet të tjera. Na të falendërujmë shumë për këtë mua betë që të këna morë në ku, po dhe të këna qitë në dilë. Jo, ju mirë se keni ardhë edhe këto intervista duhet me u bo dhe pak ma shpeshë, jo vetëm këtë lamin, po në gjitha lamin tjera, se gjithë bota fletë dhe le dokumentar, le dashmi për aktivitetin e vetë jetësor, na jemi ata që mas paku lëmë gjurëbë. Ndoshta punojmë shumët e përse tjertë, po gjurëm lëmë pak, propagandë bëjmë pak, zdim me e mbrojtë dhe punën tonë, e kjo pak na uli majhin, por në momentin ku mujna më konë shumë matë zashëm për punën tonë, se nuk bëhatë edhe pak punë, fshatartë punën shumë. E të pakten, dhe më thonë, edhe vendi me audit për ndera, edhe qeveria do tjetë maja kujdeshme. Ta është pëshkojmë, edhe pëshojmë edhe dikon për i bujqve këtu. Po, pa tjetër. Edhe, pa tjetër. Dhe bojnë anë i përmbledhjet mirë, a? Unë po ju sugjeroj që mas pari dilni këtu, ta shë ju japim një djallë për aty, dilni këne nga tërnja, janë parcellat në mbjellën me salatë, i shihni ato, mas ne kënejnë këtë tanë, përskaj rrugës, të mund një edhe mas me gjiru, përskaj rrugës tu ka qëko një përsuarek, e kini një parcel shumë të mire, e mjallon me specë karakteristikë, edhe i ka, do më thonë, ato, është me ato foljet e plastikës, e me sistemin pik-pik, i kështë më rrë, do më thonë, më është moderne. Mas të flasin për serat, sera ka shumë. Mamusha anin atonë për sera, është ma njoftën se i ka 180 hektar serë. Pas ty në vjenë fshati jonë. Falënderit shumë, e zotit rujt. Me ndërqosh, mirë se vini, sa e rëdvini në nderoni, ky fshat është Mikpritës, është Bogdanës, sa e rëdvini neve në nderoni. I gjatëm spesat më në fund, që kjo i kam jelë jashtë, po ka gjatë mirë pas kam bo, po usëllëm në apërkatum, po në kohën që jena na sot është te për zhegë, edhe në këtë kohën sera nuk rritë se veç dalin trut. E qëtu pak jashtë më ma flatë pak. Përshëndetje. Përshëndetje. Apo na prezentuash më fani? Oh, fequm veta shale. I fshatit në përbisht. Fshatit në përbisht. Apo në kalëzëm pak për qëta specat, ja keni dore një, ja dini ranin që shbojnë ka. Qka me t'kallëzë për shumë? Se i ke mjellë jashtë? I ka mjellë jashtë, une. Ta është jem mosh, shoj isha vetë. Edhe jetoj veç vetëm. Jem t'i kam jashtë.
E këta... Tradit. Tradit? Nuk e kukë traditën, asë një sërë. Asë një sërë? Ja, që përë shkepi shive. Të shive, për qafi ke mjela? Për qafi. Të mirë të pasë kamë që. Jënë bo, jënë bo. Që so vjetë po mirësh me speca? Ha, me speca. Përse kemi fillu me të modhe me omarë pe vitit 1978. Pe 78? E tjetë. 78? Me të modhe? Me të modhe. Tash të mos s'po mirësh me të modhe? Tash, ja. Tash s'po mon? Që shka përse me ditë? Që tu janë, familja jone që vojnë, që tu janë dy vlasni, edhe dy vlasni, ma të tje. Që të kathër i mi kanë, të kathët i mi marë me bëjqë. Tash të mos? Tash të, tash të... E... Kath, ma shumë kemi parjohëta se që kemi këtu mërështë. E pëse kështu? Ja. Nuk e di, a? Ti tho që jeton vetë, a? Po vetë. E, ki na i shoq? Na i shoq, dost. Apo ki na i dost me dalë me të kofët? Apo, po, po, po. Që tu dy bileta i kene, pe i shërë travelit. Edhe e thira dostin, edhe këtu e keni rrugën pa pare, kur dëni me shkundeti, autobuzin e keni pa pare. Ja, një falë njës. A shkojnë veç tejte qëto serat nga qëto veç i shohëm pak? Hajde, shkojnë i shohëm. Po, edhe ky për i meko. Ten, që më gjo, po e po atu janë 100-120 rojmë, atë e përsi janë. 120 rojmë? Ja, 30 pati gjona, po kërës ishtë një këmjallë veç mas me hëmë. Edhe që këta është jemë mjetë vetëm, për me hupë kohë pak. Me hupë kohë edhe mësë me hupë traditën? Që këto... Këta mosh për shtarë bako mjetë, për s'pidohë kush. Si dëngë kush, ja s'pihojnë mu. Kështë i në kungin e kemi thënë gjonë, vetë është pjatë pitër. Pitër? Edhe këto... Kush një nuk e ka marrë, që vetë taj qështë një pitër. Po prejtojnë mërë me gatë undit sotit. Po prejtojnë. Hajde Leo Hina pak shpejt që të i këqyrën. Vesh këtu del flaka. Ja, ma fërë më finë. Dej që të veç. Oh. Jo, e gjëvgjët kryezirë. E gjëvgjët kryezirë. Hajde Leo. Ja pro. Po, se gjëvgjët kryezirë, e këtim ka pifa dhe kone. Hajde. E këtim e ka mirë ure po. A, që kuj paska, dy kate paska. Po, që në përfën dhimë. Shqipën. Oh. Lus, do ka maru një imogilën dhe shmetit. Imogilës? Në këtë projekt ka bo. Qërët që pas ka dy katë sërë. Kom po shak... Kom po shak që me të rinit. Dhe më në ka bo dy katë. Lus, anë i qëtër është mani, na? Hajde. Në përfëmi, kjo në përfëmi. Kasraveca, ta është kryut për i vëllë aty, na? Këtu mja lasi salat gjelbë. Kërëjë tja. Hajde vazhdojnë. Shkojnë të pika kërë më duze? Hajde shkojnë shpejt dhe i të pika. Shumë amë mështë atyja. Ajde. A u ka një sërë, njërë bukurë ka një sërë. Të bënë mjallin e... Fidonër. A që speca, se nga për qëta speca kënë ardhë. Po, edhe ty ka mjallin të po. Që e ku i ka speca? Për trektia, po e mjallë vetëm për një lojtë vetë. E për prej specavë të në përbishtit, na këtu po e përfundojmë me në përbishtin, e po njësëm kalak-kalak. Leo, që tu e kena, që tu ku ka sponsori jonë, e ndriti e EO, po hina pja bojna një vizit, e këqyrëm që janë të boja, janë gjalla, joa, kam pununa i sena. Hajde ime këqyrëm, se që të pëtut me dhe më shaj me mikrofon. Po, hajde. Jena këtu në manatonin e Kosovës, për shenë e ndriti e o farë ndërtejtë të gjigondë është të bo. Dhe më thëmë se shenë të unallë të pënut, të erim përfundimin e 8 blogat, kësaj super ndërtejtëse. Ku qef është me i, kështër një pamje që zhdo këtë. Edhe i ka ndo penthouse
nalt, jam perfekt me o borr, me gjithçka, po edhe ndërtesat edhe banesat tjera janë fantastike, o borrin, jo po balkonin e kanë me pamje shumë të bukur, ku duket edhe maja e Lybetenit, po edhe komplet Ferizoj, kështu që hajdit e ndriti nëse doni mura atu, edhe me kalu sa ma bukur, pushe keni qendrën tregtare, qendrën avariste, keti kryni me një ven, nuk keni nevoj me dalë mu hongër në për kolona. E pej e ndritit e o, na sot për përmbyllim edhe po ju përshëndesim. Po, po, 31 vetura luksoze, Dacia Logan. Shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700 euro, buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 120 set pjata. Çdo muaj, 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Performansa dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush. Mbush e ndjenjen. Shell V-Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shia si cizat i qetë. Provoni pulën ma fresh e ma të shishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtimet janë pjesa më e bukur e jetës sonë, por kur ato janë të sigurta dhe të rehatshme, kujtimet mbesin të përjetshme. Është Char Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura. Udhëtimet tona Zvicër-Kosovë dhe Kosovë-Zvicër kanë me qenë më të shpeshta dhe më të leta se kur. Char Travel. Fati im ishte zgjedhja ime për të përcjellur shtatë zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim. Që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia, lindja e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon. Spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës, ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne, një vend ku mund të keni takime tuaja të biznesit apo ahengje tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara. Endriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm Afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Endriti EEA. Jetë e ndritur.